Hey guys, welcome back to funkidscollection.com ku sot është dita që të hapim Minecraft mini-figures. Stay with us dhe shikim të kendshem. Dig in! Minecraft minifigure. We've got 3 boxes. Këtu kemi 3 kutia. 1, 2, 3. Le ta hapim të parën. Dhe ky është Steve with turtle shell. Oh, he's so cute. Alright, le ta vendosim Steven këtu dhe të shohim se kush fshihet në kutin tjetër. Le të shohim se kush fshihet në kjo kutia tjetër. Collector's Guide. Brown blind bag. Këtu kemi tropical fish. Peshqit tropical. Super cute. Amazing. Those tiny little fish are amazing, those fishes. Le ta hapim kutin e fundit. Kemi zbuluar Alex. Është shumë i lezetshëm. Super duper cute. Është një mini figure shumë e bukur. Amazing. Well guys, this was everything we had prepared for you today. Faleminderit që shikuat videon tonë dhe mos harroni të regjistroni këtu në funkidscollection.com for more Minecraft videos. We'll see you next video. Bye!